qka do të donë të babi më shumë se kur she që gjdo sakrifice e imja po javlen. Gjdo dit po rritesh ti, gjalli im, e me ty po rritet edhe lumëturia ime. Gjalli im i vogël e gëzimi im i madhë. Rallë her kam mund të jem me ditlindin të ende e të japë për qafim të ngrot që mund të jep një babë. Por në gjdo ditlindin të enden, zemrën dhe shpirtin e kam pas këtu. Të këti duke të menduar se si gëzohesh që ke ditlindjen, si regulohesh për ditlindje, si feston e si ndalë që jenje. Ju jeni diçka që unë sakrifoj, pa u munduar, vetëm për ju dhe lumëturin tuaj. Babi sot të urën ditlindjen dhe jam i lumtur që mund të përqafoj, sot edhe për gjithë vitet që s'kam mund të jem në përqafimin e ditlindjes tuaj. Uroj nga zemra të kesh shëndet, lumëturi dhe gjithë mia që ka buta. Babi të donë shumë dhe të urën pa fundurime e blinë.